vitin 1981, Leila Pula është profesoreshe e pianës në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Ka qenë një rrugëtim i vështirë, të thoja, për të, një rrugëtim të cilin ajo do të na sjellë sot në kuadër të reportazhit të Jesh. Një artiste vërtet të cilën Vjosa Hadvraku ka pasur nderin dhe kënaqësinë të na intervistoj, dhe nga përvojat e saj, të cilat janë vërtet interesante, ajo ka zgjedhur t'ju prezantoj këto, të cilat juve do të keni mundësi të shihni tani. Në fakt nuk ka qenë vështirë për mua, sepse profesioni muzikës është i tillë që ndërlidhet me dashuritë madhe. Do me thonë, ndjehet një përpos talentit i cili është i lindur edhe i cili duhet në të vërtet të evidentohet në një moshë të caktuar, mundësisht shumë herët, përshka këse zhvillimi i një profesionisti muzikor vërtet është në vijën vertikale dhe shumë gjatë shkollimi i një instrumentisti, ashtu që praktikisht duhet filluar herët. Mirë po vërtet nga një kvantitet, nga një shumësi e madhe e talentve që ne edhe në Kosovë i kemi, gradualisht njeriu e njohë vetë vetën edhe e ka ndjenjen e mbrëmshme me çfarë duhet në fakt të merret. E kur është në pyetje muzika, kjo është shumë e qartë, shumë e përcaktuar. Që është e vërteta, gjatë shkollimit tim, për shkak se kom përfunduar edhe gjimnazin matematikor, natyror, në atë kohë, kisha shumë prirje për shumë gjëra, mirë po thjesht ajo që ka ishte vendimtare në momentin e fundit, kur është desh të përcaktohen për profesionin tim të arshëm, ishte në të vërtet dashuria ndaj muzikës. Sepse kisha disa dilema tjera, si që është arhitektura, e cila gjithashtu e ka dimenzionin e artizmit në vete, do me thonë është artë në vete, mirë po është interesant si është muzika të kaplonë, të tërën edhe nuk lenë hapsirë për të hamendur. Asgjë vendimtare në atë kohë kur une isha në shkollë, ju e dini, ajo kohë ishte e tillë që në të vërtet në Kosovë kishim mundësi jashtëzakonisht të mëdhaja. Do me thonë, gjatë shkollimit tim, unë kom marrë pjesë në shumë gara të muzikës, do me thonë të pianos, dhe talenti u identifikua herët, ashtu që praktikisht kam betur që të kultivohet edhe në fund të shkollimit të mesëm në të vërtet njëriu të vendosme, se të meret. Ashtu që isha unë ajo që u përcaktova se në të vërtet edhe familja nga njëherë ditë të dikoj tek rinia, une po e shofë sot nga prisma e mësimdhënsës, se punojnë në arsimin, në mësimin, do me thonë universitar nga viti 81, dhe po e shofë se din të ndikoj rethi në merjen apo mos merjen me një profesion të caktuar. Aqë më tepër në Kosovë, ku ndoshta kushtet nuk janë si në ndonjë vend tjetër i cili është më i zhvilluar ekonomikisht. Do me thonë shikohet pakës edhe nga prisma e të ardhmës familjare, si ekspert i instrumentist i ardhshëm, si do të gjindet, si do tjetë pozita e ti. Po e shofë sot që është pak më ndryshë. Ndoshta në atë kohë përshkak se jetonim
relativisht mirë, ishte një sado që ishim me probleme tjera natyrës politike, mirë po në aspektin ekonomik besoj se ishte situata në Kosovë relativisht e mirë, ashtu që thjesht jemi orientuar vetëm për ka prirjet, për ka dashuria, për ka ajo ku mundemi me dhonë maksimumin si personalitet i cili ka talent për një gjë të caktuar. Se vërtet fatlumësisht, unë përshkak se ndjeja një knaci të madhe, vërtet në interpretimin muzikor në skenë, posaçërisht gjatë studimeve kishim fatin që kishim profesor nga Rusia, të cilët jetonin në Shkup, në afërsitë Prishtinës, dhe vinin, do me thonë, çdo javë për të na dhënë neve mësim. Praktikisht ne kemi marrë mësimin si të jemi midis Moskës. Ashtu që kjo ishte një përparësi shumë e madhe për ne. Në atë kohë ishim fatlum që kishim vërtet kontakt me njerëz tjerë siç ishte Evgeni Korolov, ishin gjeneratat e para. Evgeni Korolov dhe Iveta Čekulajeva, do me thonë Dimčevska, të cilët ishin të mrekulushëm, do me thonë, cilë kishin mundësit në përqojnë, do me thonë, një shkollim të nivelit jashtëzakonisht të lartë, dhe mesajet artistike, muzikore, të interpretimit pianistik, të cilët mbesin, do me thonë, gjithjetën. Ajo ishte me rëndësi të jashtëzakonshme, që e ka vullos praktikisht jo vetë mu si instrumentiste dhe si pianiste, po edhe e konfituar një bazë jashtëzakonisht fuqishme për punën time edhe pedagogjike në të ardhmen. Ashtu që edhe për pas kësaj, ne kishim në atë kohë mundësi edhe të shkonim në të gjitha qendrat të ish Jugoslavisë, në takimet me studentët, në Poreçrevinj, Opatinë, Ljubljanë, Zagreb, Beograd, Shkup, Podgorisë. Do më thonë, thjesht ishte një bashkëpunim dhe një komunikim me krejt rajonin, çak edhe me Tiranën. Do me thonë, në Tiranë dhe në Shqipëri kishim në vitin 1980 një disa koncerte si student, ashtu që në të vërtet, i vërtet ishte e hapur perspektiva për ne edhe bashkëpunimi me artistët nga rajoni. Një element të vogël kur është në pytje përkushtimi shumë i madhë, sepse une si personalitet jam suar të merem me shumë gjëra në jetë, do me thonë merem edhe me organizime, kam familje, do me thonë e kemi punën, edhe këj profesioni, si posaçërisht paraqitja skenike e kërkon një pregaditje perfekte, me thonë për muzikën profesionale absolutisht nuk ka kompromis. Prandaj, unë vetë si pianiste jam gjetë shumë herë në situatë kur dëshiroj të mbri të gjithat, e pastaj e shofë që në të vërtet nuk më mjafton kohë për të dhonë maksimumin nga ana ime. Ashtu që mundë me ju thonë që momenti pas studimeve, kur njeriu duhet të filloj me punë, kur e kryon familjen, e kur nanën tjetër pianoja, konkretisht si e til kërkon prej meje shumë përkushtim dhe shumë pun, unë është desh të bëj shumë kompromisë. Për shkak kom hek dorë nga një specializim një vjeçar në Moskë, ku jam marrë vesh me profesorin e caktuar, unë nuk kom pas mundësi të shfrytëzoj atë, për shkak se është desh të mi dhonë përparësi, do më thonë, komponenteve tjera të rëndësishme të jetësime. Mirë po, mundëm me ju thonë që knatësia në anën tjetër, një momentet shumë të bukura, janë knatësia e madhe që e përjeton një interpret pas koncertit. Kjo nuk mund të zavendësohet me asgjë. Do me thonë, kjo është aqë një posaçërisht ndjenja e ndarjes së emocionit
të interpretimit artistik para publikut me audiencën. Kjo është diçka jashtëzakonshme, është diçka unike e cila në të vërtet vetëm edhe vetëm mund të krijohet kur kemi të bëjmë me interpretimin live, me interpretimin e gjallë të momentit kur ne përqojmë mesazhe emocionale artistike publikut edhe e ndjejmë atë interakcion do me thonë në mes të dëgjuesit dhe interpretit. Na praktikisht e mësojmë një vepër që e ka shkru një kompozitor, një krijues ka herë, do me thonë motin, do shte para 100-200 vitesh ose i vepër moderne ditëve të sotit, dhe mundohemi maksimalisht jo vetëm të bim partiturën, notat, tinglimin e asaj vepre, teknikisht, po thjesht edhe gjithë atë që brendia artistike asaj vepre ka. Do me thonë edhe nëse ne në këtë momentin e ashtu transmitimit të ndjenjave nuk e ndim atë kimin e cila ndodhë mbrenda që është unike, atëkere praktikisht nuk e kemi kry misionin tonë. Unë mendoj se misioni artistik i muzikës pikrisht është ky. Është një përjetimi për bashkët në skenë, për të cilin duhet vërtet jo vetëm talent muzikor, por duhet të kjetë edhe talent artistik. Gjithë ne jemi dëshmitar të momentit aktual në Kosovë. Jemi dëshmitar të momentit edhe në shtetet përreth Kosovës. Ne kemi arritë vërtet në vitin 2008 një synim historik të popullit tonë në Kosovë që kemi shtetin tonë. Unë nuk jam për atë që gjithmonë duhet të shikojmë momentet disfavorshme, po jam për atë që t'i shiqojmë dy anë të medaljes. Dhe mirë po fatkeqësisht na duhet të konstatojmë se ekziston një diskrepancë shumë e madhe në mes të vullnetit të njerëzve të kulturës, me thonë ashtu që aktivisht merren me artë edhe me kulturë, edhe atyre që duhet ta mbështesin, do me thonë, këtë aktivitet. Ekziston një diskrepancë, ekziston një kontrast shumë i madhë, i cili për fatë keq asesi nuk po mundet me u të i kalu. Ne jemi të vedishëm që prej pas luftës, me qëfar entuziasmi, me qëfar vullneti, ne mundohemi të organizojmë festivalet të ndryshme në Kosovë me sukses shumë të madhë, me mjete minimale, edhe jemi dëshmitar që kemi pas prezencë të artistëve të mëdhej botërorë në skenat tona, por edhe talentet tonë që janë të jashtëzakonshëm këtu, e cilë të punojnë shumë, cilë kanë shumë vullnet për punë për fatë keqë nga autoritetet tona, nuk kanë mundësi të kenë përkrahje të duhur edhe kujdesin e duhur të shoqërisë ndaj zhvillimit dhe perspektivës të tyre. Për atë arsye, unë vërtet kisha thonë se ekziston një fenomen i cili është prezent në këtë shoqëri, pa marë parasysh kush e udhëheq institucionet e qeveritare këtu. Do me thonë thjesht, ne flasim, gjithmonë i potencojmë gjanat, por hasim në vesh të shurrur. Është e pa mundur, është e pa kuptueshme për mendimin tim, jo që Kosova ose Prishtina sot nuk ka shtëpi operistike, ose një skenë të baletit çfarë duhet, ose por asë një salë koncertale, e cila i pranon 400-500 vetë. Do me thonë, të ne ka shumë gjërat mira, do me thonë, janë ndërtu objektet mrekullueshme, shkolla të reja, ka momente që janë për çdo lavdat. Mirë po, unë dhe të gjithë jemi dëshmitarë që duke shiquar në histori që në çdo moment të zhvillimit të shoqërive të ndryshme, muzika, arti e ka pas vendin e vetë.
që unë gjithmonë ju sugjeroj, unë do me thonë ashtu në rrugtimin tim pedagogik edhe artistik, kam pas një periud 91-99, kur kemi punuar në rrethana shumë të vështira, ju e dini periudën e para luftës, dhe atëherë kam pas një gjithashtu klas të fëmijëve, jo vetëm studentëve, po fëmijëve jashtëzakonisht të talentuar. Dhe edhe në atë kohë mundem ju thonë që me afshin e entuziazmin e njëjt kanë punuar. Edhe gjithmonë i kam këshilluar ata që kanë talent shumë, të spikatur që të vazhdojmë pa tjetër të merem me këtë profesion, të studiojmë, për shkak se ne jemi të vendishëm që sot, përse që rishtë të këfëmijët e vegjel. Piano e asë instrument është shumë konkret, është qasme, është, do me thonë, ullet fëmiju dhe i gjenë tastet shumë letë, për pastaj në zhvillimin e ti bëtë më fështire, më fështire. Ashtu që ka shumë filestar, ka shumë filestar në piano, mirë, po s'do me thonë që çdo njeni ka talent të duhur për të avancuar, për të studiuar më tjetë, më tutje për të shkolluar. Ashtu që unë mendoj që muzika është edhe shumë e bukur, kur edhe ka shumë predispozita dhe shumë talent. Ashtu që në një farë mënyre është detyrimi i pedagogve dhe prindrëve që ta njohin talentin të fëmijët e tyre. Unë e shpesh kam pas rast në atë kohë, po se qërisht që të mbi prindi edhe me thanë, e Leila të lutem, unë nuk kam asken nuk e kemi të muzikës në shtëpi, po kjo djali im ka gati vesh absolut, edhe mund të luaj vetë në piano melodit të ndryshme, edhe ai djali edhe sot është pianist i shkëlqyshëm, është zhvilluar, do me thonë, në një ekspert, një pianist të mrekullshëm. Ajo që ka nuk, ne duhet për post të njohim, të motivojmë, të shkollojmë, të duhet edhe të japim perspektivë në këtë vendin tonë. Shumë pak duhet për të ndihmuar. Edhe një element mos të haroj e cili është shumë rëndësi, mendoj për funksionimin brenda shoqërie, duhet të evidentojnë vlerat. Sepse ne kemi sot në këto shoqëri, po së qërisht në kohët e tranzicionit, kur ju e dini me mjete materiale arrijet nga një herë të ndohë të bëndë ndo një karierë edhe në fushat të ndryshme, të zhareve të ndryshme të muzikës. Unë e dua muzikën në përgjësi, e ndaj vetëm në muzikë të mire dhe muzikë të keqe. Jo muzika klasike, muzika pop, rock, qka do ju e dini, ju një të vedishëm sa talent nga Kosova shpërthejnë edhe në tregun edhe skenat botërore. Ashtu që unë mendoj se obligimi i edhe i ekspertve, por edhe i shoqërisë është që të, do me thonë, plasohen vlerat, të njihen edhe pastaj të avansohen edhe të plasohen ato vlera, edhe të përkrahen.